Transmetim drejt vërtet tu nga prokuroria e kryeqytetit, një ndër tre prokurorit në territorin e Shqipërisë që ka nisur një hetim pas dursit Tiranës, është edhe Kruaja, por do duhet ndalesha tek dy informacione, dy dokumenta të siguruara nga Report Televizion, një shkresë datës 27.11.2019 dhe një shkresë datës 2.12.2019. Për të lexuar fillimisht shkresën e datës 27.11.2019, e cila ka edhe nisjen e procedimit penal, është pikërisht ky dokument të cilin ne kemi transmetim drejt për drejt, po ashtu edhe mendimin e regjisë do të mund ta lexojmë. Bëhet fjalë për dokumentin e cila ka përmbajtjen lënda kërkojmë informacion. Në prokurorinë pranë gjykatës shkallës parë Tiranë është regjistruar procedim penal numër 8991 i vitit 2019 për veprat penale të parashikuara nga nën 199, 199A, 199B dhe 248 që është ndërtim pa leje, dhënia ndihmës për ndërtim pa leje, po ashtu edhe shpërdorim detyre të vepra këto të kodit penal për nevoja të kryerjes së veprimeve hetimore në funksion të procedimit penal. Kërkojmë nga ana juaj të informohemi duke na vënë në dispozicion listën e plot të ndërtimeve në klapa banesave të evidentuar nga ana juaj si të prekura nga tërmeti dhe për cilat janë konstatuar dëmtime. Duke falendëruar për bashkëpunimin drejtuese prokurorisë Elisabeta Imera, shkresë kjo e drejtuar Bashkisë Tiranë. Ndërsa një tjetër shkresë, të cilën do doja mendimin e regjisë ta lexoni, mund të ta hapë edhe nga telefoni im për ta lexuar, bëhet fjalë për shkresën e dytë e cila është dërguar vetëm 24 orë më parë, jo vetëm Bashkisë së Kryeqytetit, por gjithashtu edhe institucioneve të tjera si policia dhe komisariateve, është shkresa e cila ka numrin e protokollit, vetëm një sekondë ju lutem, bëhet fjalë për shkresën datë 2.12.19, numër protokolli 17.390, kërkojmë informacion po Bashkisë Tiranë, po ashtu dhe policisë. Në prokurorinë, pranë gjykatës shkallës parë Tiranë, është regjistruar procedimin penal numër 8991 vitit 2019 për vepra penale të parashikuara nga nënet 199A, 199B dhe 248. Për nevoja të kryerjes së veprimeve në funksion të procedimit penal, kërkojmë nga ana juaj të informohemi duke na vënë në dispozicion listën e plot të ndërtimeve banese të evidentuara nga ana juaj si të prekura nga tërmeti dhe për cilat janë konstatuar dëmtime. Për çdo lloj situate në cilën është konstatuar dëmtim dhe është vendosur prisha e ndërtimit, të njoftohet paraprakisht prokuroria, e cila vën në dispozicion grupin hetimor me qëllim kryerjen e hetimit dokumentacion e plot tekniko-ligjor të ndërtesave apo banesave që janë konstatuar dëmtime nga tërmeti. Ky informacion na vjen në dispozicion brenda datës 5 dhjetor 2019, pra një afat i cili është nga dita e sotme, pra që jemi në 3 dhjetor 2019, ka 48 orë afat pushteti lokal i kryeqytetit, po ashtu dhe policia për të kryer këto veprime, evidentimin, raportimin në një listë, dokumentacionin plot tekniko-ligjor për çdo objekt me dëmtime apo ndërtesë dhe banesë të dëmtuar për t'ia përcjellë prokurorisë. Por nga ana tjetër, Report Televizion është interesuar pranë prokurorisë për ato objektet për cilat tashmë ka nisur shëmbja dhe si veprohet, prishen apo jo provat, dhe përgjigja është kjo. Për çdo vend ngjarje, për çdo objekt ku ka dëmtime, si dhe vetë prokuroria e Tiranës, e cila po ashtu është një ndër objektet që ka dëmtime, fillimisht bëhet nga oficerët e policisë gjyqësore, si të komisariateve, si drejtorisë policisë, por edhe me praninë oficerëve të policisë gjyqësore të prokurorisë, bëhet fotografimi i vend ngjarjes, pra fotografimi i një kolone të dëmtuar apo një muri të çar apo të plasaritur. Fotografimi bëhet matja e trashësisë së hekurit. Pra në ato pjesë ku ka kolona matet trashësia e hekurit, po ashtu sa është e dukshme matet edhe numri i fijeve të hekurit të përdora, merret një kampion betoni i cili më pas do të kaloj në një ekspertizë tjetër teknike për të parë përmbajtjen e tij, sa çimento, sa rër, sa zhavor. Dhe më pas bëhet një raport ku jepet okeja e shembjes, siç ka ndodhur më herët, kemi raportuar një ditë më parë në Durrës, po edhe në kryeqytet, pra deri diku pikpyetja apo nëse mund të themi gjithë interesi prishen apo jo provat, me këtë përgjigje të prokurorisë Tiranës kuptohet që kjo, të paktën raportohen, dokumentohen dhe nuk kemi një humbje të provave. Dhe kjo përsa i përket Tiranës, ndërkohë edhe dje, por edhe sot ne kemi ngritur në fakt si shqetësim. Dje në komunikimin që ne patëm së bashku nga Durrësi, sot me kolegët e tjerë cilët janë zhvendosur në Durrës. Në Durrës, Arsen, nuk duket se po punohet pikërisht me këtë lloj standardi.
Pra atje vjojnë shëmbjet dhe un pata në një komunikim fakt pak më herët edhe kolegun nga Durrës Artur Korriku, nuk është se patëm ndonjë informacion për mënyrën se si po koordinohet puna, që do thotë vërtet atje kemi një situatë emergjente dhe ato godina duhet të shëmben sepse nuk është e njëjtë me situatën e kryeqytetit që kemi më pak dëme. Por sigurisht që edhe atje ka pikpyetje. Në rastin konkret, ne jemi në një pallat i cili po shëmbet në këto momente, pas kanë qenë një ditë më parë përfaqësuese të prokurorisë, ekspert, policia gjyqësore etj. Element, cilët janë pra pjesë e grupit dhe sot është vendosur që të shëmbet. Ti e ke ndjekur edhe ngjarjen fakt nga Durrës. Informacion nga prokuroria e ke. Si e cilëson ose si e percepton ti pra situatën në Durrës, si po punohet atje dhe çfarë mund sjell në të ardhmen, në pra që nxitohet për të shëmbur, por ndërkohë prokuroria ende nuk mund këtë kryer hetimet dhe sa të mjaftueshme janë vetëm ato kampionët që mund bëjnë analizat, çimentos, betoni që ne kemi përmendur dje rrës etj. Rekurit. Ok, atëherë për të dhënë një përgjigje, ne kemi raportuar një ditë më parë këtë që po ndodh dhe të dokumentacion siguruar tashmë në prokurinë e Tiranës, vetëm faktin që nuk e kishim të dokumentuar, por ndoshta drejtuesja e prokurisë Durrësit unë do të kontaktoj pas këtij raportimi, zonja Anita Jellat na i vënë në dispozicion dhe dokumentat që ka apo shkresat përcjellëse që ajo ka firmosur, po edhe në Durrës po ashtu janë bërë të njëjtat veprime, janë marrë kampionët e betonit, janë marrë kampionët e hekurit, po ashtu janë sekuestruar tashmë një numër i konsiderueshëm i dosjeve leje ndërtimit, projekteve inxhinierike, projekteve të zbatimit, raporteve të kolaudimit, të cilat edhe këto do të jenë pjesë e një ekzaminimi dhe hetimit plot. Pra, çdo objekt edhe në Durrës, edhe në Tiranë nuk po kryhet apo nuk po prishet pa okejën e prokurisë. Edhe më herët kur ne kemi raportuar një ditë më parë nga Durrësi, Miamare, Ljubljana po ashtu Tropical po edhe Villa Palma janë të gjitha veprime që po kryhen pas okejës të dhënë nga grupi hetimor pasi për të shpjeguar. Nëse flasim për prokurinë, nuk është e thënë që do të shohim gjithë prokurorët në terren. Ajo që ka ndodhur në terren janë oficerët e policisë gjyqësore, është dokumentim me foto, marrja e kampionëve, po ashtu bërja e matjeve fizike në terren dhe hedhja e gjitha këtyre në një fotografim, në një filmim dhe në një dokument, pra në një letër i cili quhet proces verbali, prova materiale dhe më pas ky bashkohet të dosjes hetimore. Por askush mos pretendoi se ky hetim do ta jap përgjigjen sot për nesër, pasi të gjithë këto kampion do të krahasohen me projektet inxhinierike, projektet teknike. Unë do doja për shumë të bëja një krahasim, por nuk kam element këtu, por po ndalem tek një element për të bëjë një krahasim. Kjo është një shufër hekuri. Kjo shufra hekurit është brenda një kolone. Dhe në projekt teknik do të jetë me 6 shufra hekuri me trashësin 12 me fin. Fija është perimetri cilindrik apo rrethor që mbat trashësin. Trashësia e hekurit 6, 8 apo 12. Nëse në projekt është 10 dhe atëherë në realitet nga provat materiale sekuestruar, po them tek Via Mare, tek Villa Palma, Tropical apo Ljubljana, rezulton se është më pak se sa 10 siç është shkruar në projektin teknik, atëherë ka abuzim, ka shkelje dhe do të ketë përgjegjësi penale për personat që kanë firmosur në dokumentacion. Por nëse është 10 në projekt hekuri, trashësia e tij dhe është 10 në terren, atëherë nuk kemi shkelje, por është pjesë e fatkeqësisë natyrore dhe tërmeti nuk mund të hetohet. Por nga ana tjetër, gjithsesi, dyshimet janë të plota tashmë të bazuara edhe në indice se kemi përgjegjësi penale dhe abuzime nga persona përgjegjës dhe do t'i nështrohen filtrit të këtij hetimi. Por nga njëra anë është sekuestrimi i dokumentacionit në administratën e pushtetit lokal, raportet e seizmologjisë, por nga ana tjetër hipotekimi dhe gjitha kështu me radhë. Nga ana tjetër është marrja e provave dhe kampionëve në terren për çdo objekt veçantë, veç për ata objekte të cilët ka pasur një pasojë të rëndë në humbjen e jetëve njerëzore, siç kemi raportuar tashmë, një tjetër hetime edhe për 200 vatrat e nxehta në Durrës, ndërsa nga ana tjetër prokuroria e Tiranës në këto momente nuk e ka një lizë dhe kjo është kjo arsyeja që i ka kërkuar pushtetit lokal dhe policisë që brenda datës 5 dhjetor 2019 t'i vënë në dispozicion listën, po ashtu prokuroria është e gatshme që në çdo moment në terren kur t'i kërkohet ndihmë nga policia të përgjigjen me oficerët e policisë gjyqësore që disponon, por është duke kryer edhe hetimet për objektin e saj, i cili ka psuar dëmtime në një prej kolonave kryesore, por inxhinierët e cilët kanë qenë këtu një ditë më parë janë shprehur se nuk ka rrezik, por ka rezultuar se kolona e prokurisë Tiranës, e cila në projekt e kishte edhe rrjetën lidhëse, në realitet nuk e ka këtë rrjetë lidhëse, çka edhe vetë ky objekt ka rënë prej abuzime apo mos respektimit të projektit teknik të ndërtimit për cilin është pajisur me një leje.
E kuptoj, ndërkohë Arsen, na mbetet për të sqaruar çështjen në Durrës, ndoshta do të kesh një komunikim për të kuptuar edhe për të marrë një informacion dhe nga prokuroria e Durrësit për të mos patur ndoshta hamendësime apo edhe aludime, sepse situata vërtet është po. Arsen? Unë do të kontaktoj më njëherë me drejtuesin e prokurorisë së Durrës, zonjën Anita Jella, për të marrë edhe prej saj një dokumentacion, por të paktën ajo çka mund të them është se prej një ditë më parë edhe kemi raportuar, po e komunikimet që unë kam pasur me të, është se prokuroria e Durrësit po kryen të njëjtat veprime siç po kryen prokuroria e Tiranës, për cilën ne kemi siguruar dokumentacionin, ndoshta pak më vonë do të kemi edhe dokumentacionin nga prokuroria e Durrësit për të hedhur dritë mbi një realitet i cili po punohet pa abuzuar me asgjë. Gjithsesi, kjo është ajo çka ne bëjmë, është raportimi i fakteve. Duhet institucionet na vënë dispozicion dokumentacionet për të hequr çdo pikë pyetje.